Një arsenal armësh është zbuluar në lagjen Muslimshir Tiranë. Në pranga është vënë 34 vjeçari Eugertsino, ndërsa 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. Eugertsino, personi që kishte në pronësi furgonin ku u gjet arsenali i armëve, rezulton që të ketë qenë i punësuar më herët në lokalin Monopol në pronësi të Aurel Hoxhës. Policia ka dyshime se Sino ka vepruar pikërisht për llogari të Hoxhës, i cili akuzohet për vrasje. Armët u gjetën në një furgon që ishte prej muajsh i parkuar në zonën e Muslimshirit dhe kamuflohej me mbishkrimin mirëmbajtja rrugore. Me këtë furgon, ata kanë shmangur kontrollet në dogan, duke deklaruar se janë teknikët e mirëmbajtjes së rrugëve. Sino i marrë në pyetje mbrëmjen e dielshme nga policia, ka mohuar të ketë lidhje me armët, me argumentin se nuk ka dieni kush i ka futur aty. Mes armëve të sekuestruara janë 5 snajper, një silenciator, 12 armë zjarre pistolet, 17 krehra me municion luftarak, celular dhe pajisje për shpërthime në distancë.